Protesta e drejtuesve të shërbimit taksi 8+1 që po zhvillohet në qytetin e Korçës ka hyrë në ditën e tretë të saj. Sot në mëngjes me 10 furgon kanë bllokuar sërish stacionin e linjës Korç-Tiranë, duke vazhduar kështu pezullimin e punës dhe transportin e pasagjerëve. Drejtuesit e kësaj proteste ndihen edhe më të zhgënjur pasi pas 3 ditë protestash nuk ka ardhur ende asnjë reagim nga institucionet përgjegjëse. Do bëjmë një marshim drejt qytetit dhe para prefekturës do t'i kyçim tre furgonat rreth 1 ore. Po edhe kanë disa persona të veçantë që luajnë me ndjenja dhe fatet e këtyre njerëzve. Protesta do vazhdojë deri në plotësimin e kërkesave tona. Deri në plotësimin 1-1. Nuk ka kthim brapa kjo gjë. Ne po presim, nesër është deri ditën e anë, shërbejmë ditën e martë, nëse ditën e martë nuk na jepet përgjigje, ne do të bllokojmë rrugët. Protestat pritet të zhvendosen edhe para bashkisë së Korçës dhe prefekturës ku do të kërkohet ngritja e një task force për ndalimin e konkurrencës së pandershme. Janë mbi 80 furgon taksi vetëm në qytetin e Korçës që janë ngritur në grev prej 3 ditësh, ndërsa kësaj greve janë bashkuar edhe drejtues nga Pogradeci, Bilishti apo Erseka.